Presidenti i 45 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump, i cili mori detyrën e kreut të shtëpisë bardhë në 20 janar të këtij viti, në vetëm 7 muaj qeverisje është braktisur nga pjesa më e madhe e njerëzve të tij më të besuar. Në foto teksa Trump ishte duke folur me presidentin rus Vladimir Putin, më 28 janar në zyrën ovale, shihen shefi i shtabit Jens Priebus, strategu Steve Bannon, sekretari i shtypit Sean Spicer, këshilltari kombëtar i sigurisë Michael Flynn dhe Mike Pence. Por vetëm 202 ditë më pas, personat e vetëm që mbajnë postet e tyre në shtëpinë e bardhë janë Trump dhe Pence, ndërsa të tjerët kanë dhe dorë heqen. I pari që u larguaj ishte këshilltari për sigurinë kombëtare Michael Flynn, rreth 6 muaj më parë. Ike ati vetëm pak javë pas inaugurimit të administratës Trump, erdhi për shkak të raporteve sa i ka keq informuar zyrtarët e lartë të presidentit lidhur me kontaktet e tij me ambasadorin e Rusisë në SBA. 6 muaj më pas, shtëpia e bardhë njoftoi largimin e Sean Spicer. Në vendin e tij, drejtori i ri komunikimit në shtëpinë e bardhë erdhi financieri Antonis Scaramucci, i cili u largua vetëm 11 ditë pas qëndrimit në këtë post. Pak ditë pas shkarkimit të Spicer, Trump njoftoi largimin nga detyra si shefi kabinetit të shtëpisë së bardhë të Jens Priebus. Por mediat shkruajnë se presidenti Donald Trump ka habitur me vendimin për shkarkimin nga detyra të mikut të tij, këshilltarin kryesor dhe një herësh, njeriu që u konsiderua si truri i fitores për zgjedhjet presidenciale, kurë strategun Steve Bannon. Nuk dihet nëse do të ketë ndonjë lëvizje të re, por presidentit të Shteteve të Bashkuara nuk i kanë mbetur më figura publike, nga ata që ai i prezantoi si njerëzit e tij më të besuar, dhe që së bashku do ta bënin Amerikën një vend më të mirë.